Amortizimi i disa prej akseve kryesore në qytetin e Shkodrës është kthyer në problem për shoferët. Star Plus do të bëjë sot një vëzhgim nëpër këto rrugë për të parë gjendjen në të cilën ato ndodhen. Në Shkodër dita ditës rrugët kryesore të qytetit po shkatërrohen nga gropat e shumta. Amortizimi këtyre akseve ka krijuar probleme të mëdha duke vënë kështu në vështirësi drejtuesit e mjeteve. Pas kamerave shoferët tregojnë se nuk kanë qenë të pakta rastet që makinat e tyre kanë përfunduar në servis për shkak të dëmtimeve që krijohen nga amortizimi i rrugëve. Më problematike mbetet fakti që shpesh gropat e tilla bëhen dëbërim aksidenti në tentativë për t'i shmangur ato. Një tjetër problem shqetësues që hasen më së shumti në rrugët e qytetit të Shkodrës është disniveli i kapakëve të pushtetave me asfaltin. Në pothuajse çdo rrugë të qytetit vjet rreth një gjë e tillë, që gjithashtu krijon problem në çarkullim. Sikur të mos mjaftonin gropat në disa nga rrugët e Shkodrës, një tjetër fenomen shqetësues mbetet dhe mungesa e kapakëve të pushtetave, duke i bërë këto rrugë të pasigurta për drejtuesit e automjeteve, por dhe këmbësorë që lëvizin gjatë orëve të natës. Pavarësisht se rrugët po degradohen dita ditës, kjo gjë nuk i ka bërë përshtypje institucioneve përgjegjëse, të cilat deri më tani nuk kanë ndërhyrë për rikonstruksionin e tyre.